Imam Ibn Uthejmini, Allahu e mëshiroft, ka thënë: sa më i afër të jetë kushëriri yt, aq më tepër e ke detyrë mbajtjen e lidhjeve farefisnore. Njeriu duhet i mbaj lidhjet farefisnore. Disa i viziton, me disa i mban lidhjet duke i ndihmuar ekonomikisht për ndonjë nevojë që kanë. Me disa i mban lidhjet duke i nderuar, qerasur me ushqim dhe veshje, secilin sipas gjendjes së tij. Dikë vetëm e viziton, dikë edhe e ndihmon me çfarë ka nevojë.